mund tjetër e cila është e banuar me shumë shqiptare, por jashtë kufive të Kosovës. Në Preshev, në rrugën e Preshevës, do të ketë zgjedhje këtë weekend, por si po përmbyllët fushata, me qenë se kanë mbetur vetëm edhe pak minuta deri në mbyllët fushatës, dhe si shihet në farë forme edhe qasja qeverisë së Kosovës për të ndihmuar disa nga subjektet politike atje. Për të vrasim tani drejt për drejt, i duke u lidhur me kryetarin aktual të komunës së Preshevës, dhe njëherësh kryetarin e PDSH-s në këtë komunë, Ragmi Mustafa. Zotë Mustafa, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Zotë Mustafa, edhe pak kanë mbetur deri në mbyllje të fushatës, si e shihni ju këtë fushatë? A shkoi fillimisht e qetë, pa telashe, pa incidente, qoftë të natyrave, si themi, konflikteve të mundshme brenda subjekte politike ose dhe të atyre kombëtare? Kujtoj se fushata e këtyre zgjedhjeve që do ndodhin më 2 qershor të vitit rjedhës kanë mbetur pak ditë, pikërisht e premte dhe shtunit të dielën votohet, ka qendër fushatat më të qeta të mundshme në këto 8 vitet e fundit. Kjo fushatë nuk ka prodhuar në asnjë mënyrë konflikte ndërmjet subjekteve politike, aq më parë ndërmjet simpatizuesve, antarëve të partive politike të ndryshme. Këtu garojnë 6 lista kandidatësh për këshilltar nga 6 subjekte politike shqiptare dhe një listë serbe, janë gjithsej 7 lista në një komunë fare të vogël, por me gjithate edhe këtë do të quajmë demokraci. Këtë fush, sigurisht se u ofruhet sovranit që të zgjedhin, dhe në këtë zgjedhje pa dyshim se do të zgjidhin më të mirin, dhe këtu Partia Demokratike Shqiptare është më e preferuara në këto zgjedhje për të qenë bardhëse e udhëheqjes me pushtetin vendor në periudhën kohore 2024-2028, dhe sigurisht se kjo do të arrihet, sepse për vetëm një muaj që kemi pasur shumë pak kohë të organizohemi për zgjedhje, kemi parë se në këtë pjesë, në tubimet, në takimet, në aktivitetet e Partisë Demokratike Shqiptare, kemi pasur një masivitet më të madh të antarësisë, të simpatizuesve që dëgjonin programin e orientimit politik të Partisë Demokratike Shqiptare, që tani më është i njohur, sepse është dhe partitë më të vjetra që në plot 24 vite së funksionuar në komunën e Preshevës, madje dhe premtime që lidhen me periudhën kohore 4 vjeçare të mandatit që fitohet në zgjedhjet e 2 qershorit. Dhe këtu kemi ditur pa dyshim se të premtojmë në gjitha sferat, në gjitha fushat, në të gjitha aktivitetet që bën pushteti vendor në komunën e Preshevës për periudhën 4 vjeçare, dhe gjitha janë atraktive, sepse Partia Demokratike Shqiptare e ka dëshmuar vetën e saj në udhëheqjen 2005-2016, e dëshmon edhe sot në këtë periudhë kohore vetëm një muaj të udhëheqjes së organit përkohshëm komunën e Preshevës, por dëshminë e madhe do të bëjmë në periudhën e ardhshme 4 vjeçare. E qartë, Zotë Mustafa, ndërkohë në këtë fushat e cila tha që ka kaluar e qetë, me gjithë atë është përfshirë një faforme edhe Kosova, pra ka pasur një faforme alianca, dhjetë që kryeministri Albin Kurti madje edhe mori pjesë në tubim të Partisë për Veprim Demokratik, ku mbështeti kandidatet e këti subjekti politik për Preshevë dhe për Bujanët. Se shihni ju inkuadrimi Zotë Kurti në këtë fushat dhe në mbështetje të zonë Sinani, po rëtë Zotit Mustafi? Po tani ka opinione nga më të ndryshmet nga partit politike shqiptare në Kosovë, por edhe këtu në Lugin Preshevës, sigurisht se me këtë gjest po merën edhe mediumet elektronike dhe të shkruara, ka reagime të ngjashme që janë parti politike në Maqedonije të afërta me lëvizjen vetë vendosje, që japin një mbështetje të
të theksuar dhe të orientuar në individ dhe partin për veprim demokratik, me gjithatë për partin demokratike shqiptare nuk është qetësue se fare. Për partin demokratike shqiptare nuk është qetësue se fare, sepse për votat vendos sovrani dhe nuk vendos as Albin Kurti, as Edi Rama, por as edhe as kush tjetër. Sepse më mirë se njohim njëri tjetëri ne, nuk mund na njohin nga jashtë as kush. Por këtë drejtim, konsideroj se është shumë normale që partitë politike të kenë lidhjet e tyre të bashkëpunimit brenda Luginës Preshevës, por edhe jashtë saj në Kosovë, Shqipëri e Maqedoni, dhe në këtë drejtim edhe Partia Demokratike Shqiptare ka lidhje të tilla me subjektet politike në Kosovë, Maqedoni dhe Shqipëri, por megjithatë jemi parti të vogla që nuk kemi lidhje nacionale me parti nacionale që janë në Europën perëndimore e që ka Lëvizja Përvendosje dhe Partia Demokratike e Kosovës, Lëvizja Demokratike e Kosovës, apo të ngjashme lidhja Partia Socialiste e Shqipërisë me gjitha internacionale të partive politike në Europë. Ne mund kemi vetëm për brenda region. Pra, zotë Mustafa, për qenë më konkret, të me vlerëzoj konkretisht një bashkëpunim ndër partijak, ndër njëtë partijës për veprim demokratik dhe lëvizjes vetëvendosje dhe asë një gjithë. Pra, si friksoni? Pra, po thoni që nuk i friksoni për fshirës se zotit Kurti në këtë fushatë dhe mbështetjes për kundër kandidatët tuaj? Absolutisht fare. Absolutisht fare. Kjo gjë asë nuk në shqetson, asë nuk në frikson, por me gjithate, Kryeministri Republikës Kosovës ka ditur cilët dhe ka pa deklaratën e ti se aty merë pjesë si kryetari lëvizjes për vetëvendosje. Edhe për kundër asaj se është Kryeministri Kosovës për ka të drejt të merë pjesë në eventet të gjajshme si kryetari lëvizjes vetëvendosje. Me gjithate, në fund, për cjell mesajin se duhet të fitojnë partit politike që ishin partnere koalicionin në zgjedhjet e fundit parlamentare që ndodhën në Serbi në 17 dhjetor të vitit kaluar, ku ishin Partia për Veprimin Demokratik, Partia Demokratike Shqiptare në Preshev, Partia Demokratike në Bujanos dhe Lëvizja Progresit Demokratik në Bujanos. Prandaj, në një mënyrë ka arsyetuar pjesëmarrjen e tij, por vetëm se thirrja ka qenë një anshme, vetëm Partia për Veprim Demokratik, por janë këto kapricje politike që ndodhin gjatë fushatave parazgjedhore dhe unë kujtoj se as pak nuk i bën shëndet Partisë për Veprim Demokratik, jo se sa që nuk i bën shëndet kryetarit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Zoti Mustafa, kur është pyetur kryeministri Albin Kurti në Kosovë pse po bështet vetëm një apo po favorizon vetëm një kandidat apo disa kandidat për të shqiptarëve në Luginë të Preshevës, ka thënë një përgjigje që unë shkoj aty ku më thrasin. A keni thirrur ju ndonjëherë Albin Kurti në këtë kohë dhe a keni patur ndonjë komunikim të gjatë kësaj periudhe të fushatës së zgjedhjeve në Luginë të Preshevës? Natyrisht se në pyetjet të gazetarëve duhet gjendet një përgjigje gjithmonë, dhe unë ju konfirmoj se Partia Demokratike Shqiptare nuk e ka ftuar asnjëherë, as nuk e ka ndërmend të ftoj që në mënyrë të falsifikuar të fitoj një imunitet para sovranit, por unë kujtoj se dhe po e shoh në teren, nuk ka ndryshuar mendësi asnjë antar e simpatizuesit Partisë Demokratike Shqiptare me rastin e këtij tubimi që ndodhi mes PVD-s dhe Lëvizjes Vetëvendosje në Prishtinë. Përfundimisht nuk mund ndryshoj mendësinë. Dhe kjo mund të them se është një punë boshe e cila është bë me motive politike, për pikë politike, por pa efekt dhe pa rezultate. A tha zoti Mustafa se është një punë boshe, nuk do të ketë sukses Albin Kurti dhe përfshirja e tij nuk do të ndihmoj kundër kandidatët tuaj? Po pse të ketë sukses Albin Kurti? Albin Kurti nuk i duhet suksesi në Preshev, por atij i duhet suksesi në Kosovë. Le të mbaj sukseset e tija në Kosovë dhe ne do ta urojmë për sukseset dhe rezultatet që do të arrijë në zgjedhjet e radhës parlamentare në Republikën e Kosovës, megjithatë për Preshev vendosin preshevarët.
për Preshev, vendosim Preshevarët dhe këtë sens me pas një dyshim se ata do të vendosim. Por një gjë e them se në linjën buxhetore të Republikës Kosovës, e votuar nga Parlamenti Republikës Kosovës, janë 3 milion euro të dedikuara për lugin të Preshevës. Janë ato mjetën nga taksa pagusit e popullit shqiptar të Kosovës për popullin shqiptar në Preshevë, Bojanocë e Medvegjë. Ato nuk janë liferuar, nuk janë përcjellur, nuk janë dërguar, nuk janë bartur në buxhet të asnjë subjekti politik, asnjë partisë për veprim demokratik. Nuk janë bartur në asnjë institucion vendor, Preshevë, Bojanocë apo Medvegjë, në mënyrë që të shfrytëzohen për karakter elektoral apo për zgjedhje. Dhe këtë drejtim, me vetë faktin se ato mjeta akoma janë në buxhetin e Republikës Kosovës, flet shumë se nuk ka një anshmëri materiale, me mjete materiale, me para për të fituar zgjedhjet. Në këtë drejtim është për ta vlerësuar gjestin e qeverisë Republikës Kosovës, është për ta vlerësuar të gjest seriosisht që nuk ka ndërhyrë me mjete materiale në zgjedhjet lokale të Preshevës dhe Bojanocit. Në këtë drejtim nga vendet të ndryshme të botës din të hyjnë edhe me mjete materiale në zgjedhje në mënyrë që të ndryshojnë situatat, dhe kjo me vetë fakti që nuk ka ndodhur një tubim i tillë, unë them punë boshe e elektromotorit për të testuar. Është në numër të projektuar të rrotullimeve apo nuk është? E qartë, zoti Musava, do të jemi në kontakt, do të shohim sigurisht që edhe Klan Kosova do të përcjellë të gjitha zhvillimet se çfarë do të ndodhë në këtë proces zgjedhor të së dielës. Turku, juve faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë sonte këtu bashkë me ne në edicionin special. Faleminderit për ftesën dhe shfrytëzoj rastin që të ftoj gjithë shqiptarët e Preshevës dhe Bojanocit që ndodhen me punë përkohshme në Republikën e Kosovës, përderisa dhe Lugina ti bashkëngjitë të Kosovës të vinë dhe të votojnë për partitë politike që ata i preferojnë, për programet e partive politike që i preferojnë, sepse kujtoj që nëpërmjet rrjeteve sociale kam pa shumë tubime, fushata dhe thënje nga liderët e politikës shqiptare në Preshevë e Bojanocë. E qartë, faleminderit shumë, zoti Mustafa. Faleminderit për ftesën. Natën e mirë. Natën. Kohë për korrekci për i të shikuesve, ne kemi provuar që të kemi